mendoj që duhet ta fitojmë betejën me qytetarët dhe betejën me qytetarët neve e fitojmë pikërisht duke bërë atë që ka bërë Zoti Kliçi dhe tjerë, qoftë edhe duke denoncuar këtë skem, duke shpjeguar se si ka funksionuar, duke përdorur institucionet e drejtësisë, duke ngritur qytetarët në një zë të fuqishëm kundër kësaj skeme. Unë mendoj që nuk është një situatë e thjeshtë. Nuk ndodhem në një situatë thjesht që i marrim gjërat mirëqëna dhe nuk ka formula të gatshme, e kemi pas bërë kështu para 5 vitesh apo para 10 vitesh. Ndodhemi në një situatë jo të zakonshme. Ai që më tepër në kurbën e aktualitetit të sotëm. Ndodhem në situatë jo zakonshme opozita, ndodhem në situatë jo zakonshme për mënyrën e qeverisjes, për akaparimin e pushtetit, për arrogancën, për skemat korruptive, për kulturën e korrupsionit të rënjosur. Pra po të them që ndodhem në një kulturë të ndryshme dhe në një situatë të ndryshme nga çdo situatë tjetër. Që ndoshta do dhe reagim të ndryshëm. Do një reagim të ndryshëm, do që sigurisht forma protestës të ndërthuret me të gjitha format e tjera, duke përdorur institucionet e drejtësisë dhe më vjen mirë që këto dosje kanë dalë pikërisht nga denoncimet që ka bërë opozita, por dhe nga hetimet e drejtësisë. Sveta Baku, më qenë se më shkuat tek figura makro dhe listës së motiveve për protestuar i shtohen çdo ditë dhe arsye të tjera reale, së fundmi edhe një dokumentar i transmetuar nga RAI që opozita e ka kapitalizuar dhe natyrisht ka thënë që nesër një prej shkaqeve të shtuara të protestës do të jetë edhe kjo.